Një kompani vendore ka mbetur në procedurë për të shpallur investitor strategjik nga qeveria, e cila pritet të ndodhë në mbledhjen e ardhshme pas shtyrjes disa herë me kërkesë të kryeministrit Abdullah Huti. Ndërsa kryetari I bordit të Odës Afarizmit të Kosovës, Skënder Krasniqi, fajson qeverinë se po pengon ardhjen e investimeve strategjike. Shefi kabinetit të ministrit të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë Albert Magjuni pranon se deri më tani vetëm një investitor ka fituar statusin e investitorit strategjik në Kosovë. Për mungesë të investimeve strategjike, Magjuni ka thënë se ka pasur mjaft procedura burokratike për aplikuesit e këtij statusi, por pas ardhjes së Vesel Krasniqit në krye të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, janë bërë disa lehtësime të procedurave për investitorët. Disa procedura paka shumë birokratike, besoj që tashmë keni pa edhe jo, që janë disa procedura që duhet kalojnë, fatkeqësisht është kogja birokratike, dhe me marrën e detyrës të zotit Krasniqi, kemi kriju një ekip punus të cilin jemi duke bërë disa plotësim ndryshime për lehtësimin e disa procedurave për marrën e statusit të investitorit strategjik. Edhe në mbledhjen e fundit të qeverisë, ministri Krasniqi mori fjalën dhe I tregoi se të gjitha komisionet dhe grupet punuese që kanë marrë pjesë në procedimin e lëndës deri aty, kanë qenë gjithçka në rregull. Kryeministri mendoi që duhet edhe një konsultë tjetër, por besoj që gjithsesi në mbledhjen e ardhshme do të kalojë Kosmonte Foc. Magjuni po ashtu thekson se deri në fund të vitit pritet të fitojnë statusin e investitorit strategjik 4 deri në 5 kompani. Deri tash janë diku rreth 30 aplikant për të fituar statusin e investimeve strategjike. Jemi duke bërë të pamundur që zbashku edhe me kjesën edhe me ekspertier që të shtim sa më tej për to. Deri me tani, vetëm një investitor strategjik ka fituar këtë drejt, si që keni parë Kosmonte të tashme është në qeveri, dhe janë edhe 4 ose 5 të tjera që pritet shumë shpejt të drejtohen në qeveri. Në anën tjetër, kryetari bordit të Odës Afarizmit të Kosovës, Skënder Krasniqi, kritikon qeverinë e Kosovës për mos përmbushje të kërkesave dhe nevojave të qytetarve për një mirëqenje më të mirë për rritje të punësimit dhe lehtësim të bërit biznes. Jemi duke pa që këto nuk po kalojnë tani në qeverinë e Kosovës. Ka që disa mbledhje të qeverisë që po I shtyjnë votimin e kalimit të investitorëve strategjik. Me këta po vazhdon të pengohet ardhja e investitorëve, po vazhdon të pengohen investimet, pavarësisht se këto po I plotësojnë kërkesat nga Komisioni Ndërministror për Investime. Ministri I Tregtisë dhe Industrisë Vesel Krasniqi kishte kundërshtuar kërkesën e kryeministrit të vendit Abdullah Huti që nga rëndi I ditës të shtyhet pika për shqyrtimin e vendimit për dhënien e statusit investitor strategjik për subjektin investues Kosmonte Foc SHPK. Është shumë interesant që prej datës 19-tit Ministria I Tregtisë dhe Industrisë ka vënë këtë kërkesë që të futet në rënd ditës dhe janë kryer gjitha procedurat, gjitha interpretimet ligjore dhe gjitha jënë këty pozitive dhe nuk shënë një arsye pse të shtyhet kjo pikë rëndi ditës për mbledhjen tjetër. Kryeministri Abdullah Huti ndërkaq nuk e konsideron vonesë nëse kjo çështje shtyhet për mbledhjen e radhës. Besoj që për që shtyhet për mbledhjen tjetër nuk është ndonjë vonesë e madhe dhe I qartësojmë gjitha çështjet lidhur me këtë pikë. Ta keni parasysh që pikat sigurisht përveç se duhet marrin miratimin, pra të plotësojnë të gjitha procedurat teknike, ligjore, etj. Për të hyrë në rendite, ka dhe aspekte tjera që ne duhet I marrim parasysh. Kosova ka vetëm një investitor strategjik dhe ai është Sovi Kosova për energji të ripërtrishme në shalt të Bajgorës.